Territori I Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot I qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -1 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 11 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond në drejtim juglindor. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë 3 deri në 11 gradë Celsius. Podujev 0 deri në 9 gradë Celsius. Skënderaj -1 deri në 10 gradë. Pej 4 deri në 10 gradë Celsius. Prishtinë 1 deri në 10 gradë. Gjakov 4 deri në 11 gradë Celsius. Malishev 4 deri në 11 gradë. Gjilan 1 deri në 9 gradë Celsius. Ferizaj 3 deri në 10 gradë. Kaçanik 1 deri në 10 gradë. Prizren 0 deri në 10 gradë Celsius.